Në adresave, unë dua të them një gjë. Sali Berisha, në 34 vjetë demokraci, qëfar ka thënë për ju ka qenë e vërtet? Qëfar tha në 98-ën, që pushteti juaj organizoi vrasjen e Azim Hajdarit, vuri gishtin të kju dhe të banda e haklave doli e vërtet dhe sot nuk ka askush që thot që s'ishte vërtet? Kur drejton të gishtin të ty, Sali Berisha, kishtet të drejt dhe vërteta është të gjitha që ka thonë që nga e mbën bego gjithë me rrath. 2. Ku ka drejtuar gishtin të Edi Rama për korupcion dhe për përfshirje në krim të Xhibraka, të kavion dhe drogës, ju vazhdonit dhe qeshtit, por historia i dha të drejt dhe doli e vërtet. Kur tha për ju që ju keni ardhë si qeveria më e keqe dhe më hajdute dhe më kriminale e gjithë që historisë Shqipërisë, ju qeshit po koha i dha të drejt. Pra në çdo gjë i ka dhënë të drejt. Edhe në rastin e atë aktit kriminal të avokat mëngjesit, koha do t'i jatë të drejt Sali Berishës. Pse? Sepse krimi i djeshëm në mes të ditës në zemër të Tiranës tregon që ju keni mbjell një mendësi kriminale në këtë shoqëri. Tregon që nuk ka shtet ndaj guxojnë horat avokatin e liderit të opozitës Takodasin. Tregon krimi djeshëm që askush nuk ka frikë nga shteti juaj. Dhe sepse të gjithë dinë që shteti juaj nga i pari i fundit janë të zonë me luftën kundër opozitës dhe jo kundër krimit dhe kundër korrupsionit. Krimi djeshëm ka bazë të urrëtia e Edi Ramës, e jotja dhe gjithë juve kundër opozitës. Ndaj sepse ju asgjë s'keni mbrojtur ndonjëherë përveç se krimin dhe korrupsionin. Kaq sa për përgjigje. Tani me që kemi ligjin e adresave, unë po ju them shqiptarve, në qeverinë e këtyre Shqipëria ka humbur adresë. Dhe është e vështirë një shtet normal dhe një vend normal të gjej adresë Shqipërisë tonë të dashur. Por kam një detyrë tjetër për t'ju thënë shqiptarve që adresën e kam treguar këtu disa kohë rjesht, adresën e Lali Vjetësit, adresën e drejtorëve të 5D, ja kam treguar skapit të drejtësisë tuaj, adresën e Ber Malokut do t'ja tregoj, do t'i tregoj edhe adresën e kostumeve Hermes dhe të kapeleve Gucci, por sot Dumanit dhe skapit do t'i jap një adresë që e ka humbur dhe t'i them të shkoj të trokasë, sepse mbasi e ka ngatruar adresën. Nëse gjithmonë dumani juaj nuk i ka duart e lidhura dhe nuk është i kapur fort peng, kjo adresë do t'i hyjë në punë ligjit, ndaj po flasë se e di që dumani nuk do t'i hyjë në punë. Cilin adresë do thoni ju? Po, këtu adresë do t'i japë dumanit. Jo në Edin dumanit, Altin dumanit. Adresën e skipëtarit të naturalizuar Carlo Bolino. Unë e kam kazuar Carlo në tuaj të dashur për disa vëkëmë të bëra në emër ti, në favor ti, nga qeveria juaj. Carlo me 4 vëkëmë, të cilat unë i kam këtu, ja ku janë, 4 vëkëmë, ka përfituar 4.000 metra katror tokë për të ndërtuar një media televizion, për të sulmuar opozitën dhe për të bërë ditirambe bandës së pushtetit. Bëhet fjalë për një tokë publike dhe private. Tokë publike, shtetërore, tokë private që familia Maltezi e jamarë për Maltezit i fali shtetit për të ndërtuar shkollë e Rëmbeu Carlo me vëkëmët e qeverisë. Me datën 2/10/2019, Edi Rama me propozim të Anila Denajt, me aton dhënë me qëra 1 euro të kësaj toke, ku është 4.000 metra tokë dhe 1.600 metra katror godin për Carlo. Ju kujtoj që kjo pronë ishte nxjerrë në ankan publik, në tender publik për të dhënë me qëra 6.000 euro në muaj. Pra, ishte 72.000 euro në vit,
Por jo, a duhet që dumani të hetoj, se dumani paguhet për të mbrojtur interesin publik. Çfarë urdhër, për çfarë arsye u bë kjo, u shkel kjo procedurë, për çfarë arsye të ardhurat në akrin e shtetit do t'i mungojnë, për të, sepse duhet favorizuar një klienti i qeverisë, atëherë, a duhet t'i japim ne adresën e Carlos dhe të vjedhjes dhe të babzis Dumanit, do t'ja japim. I hyn apo si hyn në punë aty, unë ju them shqiptarve që atje ka një batërdi të madhe në kurriz të pronës publike dhe të interesit publik. Do vi nesër një dikush tjetër pas Dumanit dhe besoj do t'a ketë dosin atje. Të vazhdojmë pak më tutje. Detyrimi Carlos ishte të investonte në Argodin dhe në përfundim t'ja kthente shtetit. Por nuk ndodhi kështu. Pasi me vendimin numër 12, ja ku e keni vendimin 12, të datës 13,